Hello njerës, mirë së me në kanal temen, unë i Maldrinë dhe prav sëllë në këthy kjo me një video të tre në kanalin temë. Pra njerës, që shpëshin e në këtu në Fortnite edhe në fush të futbolit. A thup se, se jo me tre shok të mi këna me lu futbol sot edhe i parin në rando Lukasi, do me thonë që është me mu. Ka ki me përshëndet Lukas? Kanë se s'niva? Mas të rizë dhejnë këta. Okej, i dyti shok ku jam me rando është Elvisi, kështu që... Kënk... Opa, këtë urzu bu dolla. Bëgjet, pa tëllin! Okej, edhe i treti apo e treta më rend është Kidinal, dhe me thonë që e ka një farë tenke. Kënë e përshëndet ti! O, në përshëndes, a ti vetë tenken. Okej, ta shtë ti djema, hajde një poshtë. Ej, hajde poshtë, këtë. Hajde poshtë edhe ta shtë ti djema pa upë kodë, dhe me thonë. Ti lojnë ashtu armë shtu, edhe t'ja nisim me një erë me... Ka dal, djem, mësë nëzënin qaj. Ale nëzëmje, për lojnë. Nëzëmje për lojnë, hadë. Opa, ju shtina. A? Qa? Pak me bo më prejk me kom faullë, baj. Që bulloda. Hadë, okej, ju dëmë një dy t'a nejna. Gola ju është t'a nejna, Lukas të ojam ja që nejna. Ti ikim... A nejna është t'i vëtja. Do me thonë njema, unë jam me Lukasin që kjoj zëtë srivit të YouTube. I kena cina qësi. Këta dy t'jon a nejna, ha zë djemë, shko një a nejna dhe t'upit e kush. Djel për bora, bat, kërek, qani. Djema, hajde një përshëndetje, një përshëndetje krejt për... Hajde, një, dë, tre. Unë e debë. Pasan, unë e fërë shqyt me shqyt, okej? Ajde. Një, dë tre, urra! Një, dë tre, urra! Ajde. Qyri o reformacionin aja fatje. Shkojnë, ame një gol tu, op! Bam! Një, let's go! Opa! Ljoja ja njës djema prej një me një se pahirje, ku mjab një gol pak pare edhe... Dhe me thonë, hajde Lukas! Po unë! Bravo! Një me zero! Shënon Lukas Martinez nga Spania! Opa! Opa! Ajde mod! Pasim! Lema! Ma! O, ju kërda! Më të rrëk me peket! Nërko ma shtini, a pot! E, më së rrëk një? Pasa kët, bravo me bom! Ajde push! Ej! Adë Lukas! Ti blokojnë në këta! Opa! Pol! Parë mbrojt me! Qëtë mëre? Op! Adë, mësile! Jepi! Op! Ej! Qa, jepi! Adë, kip! Ej, kujda topi në nuba! Ej, tupi! Po, shit! Për pak e jepa! Po me... Opa! Ajde, wow! Rakit! Ajde! Po, s'kip e morë, vada kështu! Kip! Bravo, bomba! Opa! Ej, djem, vish pak, djem! A te bojnë atopin në atë malë! Ja, nuk ban! Nëse do një djema luen, nëse do një djema, e, vish pak, nëse kini qef djema e kam bon një sanë në Fortnite shumë të mirë me japë ngollë si jonë si do kështilu, ati që shqibëshim fëmjerin lagje, shqibëshim e kocka, që ashtu e kam bo Fortnite i kështu që nëse kini qef hashtag vazhdo. Okej, gati kokem, 2-1 jena. E, topit e nake, o, i ardit! Ja, e! E, vish pak, Madrin! A përshare të toti që kotër me 2. Okej. 2-1 e na? 2-2, 3-2. Hadë bona dhe një penal. Hadë bona dhe një penal. Hadë 2-2, hëtë me mësë përshurë të kotër me 2 e na. Kotër me 2, valoj. Hadë rështë të fëpë.
Mata, ma... Mata ne için? Lübe, neyse ki, kim ne yersin? Okey, kime çarpma şu tembe? Okey! Uuuu! Eeeeeey! Kuşa bu ne gideceğiz? Lüka olsun, lüka olsun. Pass me or a job. Hey, yalan işte aşkım, ben onu ipen aldım. Hadi yepe! Yepe! Oh, şu... Oh, patiği kadar çıkıyım da ben sana kalmayı kırayım. Hoppa! Oooo! Mısır lan, mısır lan, mısır lan, mısır lan, lükür, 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 lükür. Mesin parasıyım, şuradan pena ola. Okey. Git, mesafe şuradan bekleyin, mesafe şuradan poşalo. Ben çok kuat. Öyle de bir fotoğrafı hey. Yasa, hey. Tutan. Çak olma, ne sen çeşitten topin ha? Oy, hekuni diyem, hekuni. Dimekam. Heku bro, kid. Çeşitten topin. I forgot. Oh, şparlı YouTube. Oh, mesela red nin, mesela işte nin çoş. Oh, hadi. Per para. Per para, bejet patalı. Okay. Uhu, yukum stila, ej. Ej, ako me shku zhak, vajte. Jasht, out, out. E, atë mërsh për auti. X, out, x, out. Ako me shku zhak? Ik, rruju, ik. Ik, ik. Uhu, lukat, shku ati është beshtyure. Et, Stina. Ku po shkajnë? Uhu, sëp me dole nejtë. Okej, rrë. Po, me bëj me dole. Mani, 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 mani. Mani, go, go, go. Shuto. Shuto, edhe pak. Ma, bre. Ej, shtyll ke, ej. Okej, shtashin a 4, njo. Fitum. E, fitum, 5-2. A dhe një 5 o shta? Ha, dhe, tashti kjo e dryta. Këtë në anë, dhe një anë ju tash. Ka da dhe. Lëj një fore kanë fitum. Po, po. I këna në ruam, tej. Halojnë a 4 një, e, nuba. Jo, pjesa 2 të kjo. I këna në shumë të bërë 4 vjetë. Në këtë. Uaj, e, pa këmë vetit. E, mos marë. Mos marë bellu ka. A, që autogolo a pjesë lëves. Të, e, penal, ej. Hadi. Zhag, zhag. O, mos ba bellu. Një me një aty pra më miq. Po t'u t'i vre? Jep, jep, jep. Qutu! Ja! Opa! Në në kombe, në në kombe dy t'u pan gjejen. As malë, ma. Ej! Paro aty u pin! Lema, lema, aty u pin kilaf, njerë gjyza si t'kineze. O, mos bape për jem. E njerë gjyza, ma Lukas. Lema, lema, se ki për... E, atë lema një penal, se bërë këna lu. Ha, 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 tja u shpërdoj topin. Ha, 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 ha. O, bre, qëfar gol av kem t'u jep. Ej, mës bërë një më gjithë, të kyd. A, petë, a, petë. E, pa gol. Ej, bërë një më shtash, mës bërë një pjullë në mo. Penal, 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 atë penal, atë drem. Ja, ja, dhe pak, dhe pak. O, anë lema. Opa. Jo, atë. O, ja gol të dorët! O! Ja me shumë! Hade, o, shumë! Ma, jo, jo, jo! Ej, më zhjim me pat lidë! O, ma ndrim, këshu nuk shumë! O, jena glitch! Jena glitch! Jo, ku morë të upim! Këshu shumë! Ej! A, në, në! Ju kom si... O, kjet më zbë pëllë do birë. Oh! Opa! Dje, më zdëllë me vazhdu me kësi video që shara oke. Like, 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 pëshën e. Opa! Kërën të ubin tonë, tonë! Vardrim tonë! Kërën të ubin të ubin! Këllë për mërë? Jasë, njëherë në rrosë, njëherë në bajramë. Mesti! Po më të marë! Qërë bërë? Po më shumë shakë, po të qëvej. Goal! Ronaldo! Ej, po shohën, kush maron ka me dojtë pilëve? Hale! Po për dyar maru që manin. Dy gola kejtë. Hëp! Lema, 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 këtë, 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 k
Vi di me la shooter alla. A de kid, pas. A to mám dodíš kanta dojde, jsi pas jiné. Ole. Padre, padre, co ty opej? Či tu a to opej? Opa! Corner, corner, ej. Jo, jo, skok corner. Ik nie. Jaká je blížší topin? Pojď spartuj, spojď s mír taš. Dže, pato, ale pas, kde? Bravo, džin čas. Džin čas. Jo, čo, čo je partier? Kde je tým partier? Kde je tým partier? Čo partier? Vadre, vyšel teda druhý dvě směs. Vyšel tě, Vadre. O! Golvej, ty. O, vod, na boj. A te boj na mat mal, čiš to je, ale topin. Kde je partier? O, Lukas! O, Vadre. Nerkom! Kuško, kujen tjetër, opa! Opa! Mitch, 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 GOL! Ska gol, fuck. Ej, kuško andër tu? Ti, si bre. Gol, gol! O, kid, atras për tjerë. A! Ti me shtyl. Oh my god, me shtyl gol. Moni be me zërtani. 4-3. Hadi dash penalo, hadi penalo. Ja, edhe një, nëse jep një shit gol penalo shkojna. Ja, as të gol të kërë të lejt, jep në që jep një shit gol penalo, anje. Hadi kërë pas. Na i kena 4, o zët, zët një. Na i kena, anje hajt, hadi një o jep penalo. Ja, kë me jep, shto jep kërë. Me jep shto, të një apet capet barazimina. Oh, me shtyl ali. Kiset. Dhe gjithë patoni! Au! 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 Dhe hu që me shmame. Au! Shtu më vallohi. Au! Kjetë pas, kjetë pas! Ajde, ajde, ajde! Messi! Messi! Shkotje, shkotje! Shtje! O, mi thëj me kop, të e ljup! Nga fallë, pas panik. Ale, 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 hoppa! Ku jonë tjertë? Ej, mish, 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 mëse blokoni rrugën. Mish, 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 hoppa! Ej, mës taj gore, pobre. Moni për Lukas. O, vod! O! Kjetë pas! Bravo, bje. Gull! Ike! Penola! Ha, dhe penola, ej! Kadal tash! Okej, tash t'i gjejmë a kjo është i pari që ka me mbrojt për me e penale, një narën penale, ama si kene qef shumë. A për të shpa kodrem? Una? E po oje më gëbë me gjujtë, të të një gjejmë. Okej, a je gati? Një, dë, tre. Bum! Gol! Një me zërë me penale show! Tash ure ka me mbrojt? Okej, okej, tash t'i gjejmë a kjo ka me e golën mu nëse mundet, edhe tash t'i shkojnë a me një... A, da e gati? Ishtë parë hasë mirë njerë. Shko shko të bezhet pa coli. Po na gjurë shikust djema, po na gjurë shikust. Godi se... Zditi me, 1-0 djema. Okej, 2-0 ta është i bëbjan me avo se... Ska dit me na e bëllë, kështu që 2-0 na jena. Okej, hajde ta është i 2 tjerë që ka më kohën Kidja dhe Lukas i Kid. A e gati me shqitu, apo Lukas a e gati me shqitu? Hajde, më më mëroj. Okej, tash t'i djema Kidi ka me mbrojt edhe Lukasi ka me shetu për momentin a 2-0 edhe tash t'i. Ani gati djema, hajde! Hajde, gati. 3, 2, 1, shkojmë! Opa, e mbrojt i Kidi. Pet. Op. Ha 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 ha. Djema e këna fitu luen 3-1, nësë ju ka pëlqyë kjo video, like, share, comment, edhe subscribe, edhe pro shihim në video në rrallës. Tung tung! Bye bye!
Oh.